Përshëndetje të dashur fëmijë. Ja ku jemi sërish së bashku. Sot do të vazhdojmë të njihemi me një shkronjë tjetër të alfabetit të gjuhës shqipe. Do të njihemi me shkronjën Q. Q e madhe e shtypit dhe Q e vogël e shtypit. Shkronja Q futet në grupin e bashtingëllore, pra është bashtingëllore. Le të shohim së bashku me mësuesen grafikun e shkronjës Q dhe një fjalë që fillon pra me shkronjën Q. Q e madhe e shtupit e shkronja Q e vogël e shtupit. Le të shohim dhe grafikun e shkronjës së dorës. Q e madhe e dorës, pra kujdesi si lëviz dora. Dhe grafikun e shkronjës së vogël të dorës. Shkronjën Q e vogël e dorës. Le të shohim dhe një fjalë që fillon me shkronjën Q. Pra vizatimi. Çfarë shohi? Cila fjalë është fjala? Qershi. Shumë bukur. Le të mendojmë dhe ne së bashku të gjejmë fjalë që fillojnë me shkronjën Q ose në trupin e tyre kanë shkronjën Q. Tham fjalën qershi pra. Tek figura e tekstit kemi fjalën qeni, qep, miq, fiq, qytet, fjala qumësh e fjalë të tjera pra që mund të mendojmë të gjejmë pra me shkronjën Q. Tek shkronja Q e vogël e shtypit, kujdes mos ta ngatrojmë me shkronjën P të vogël të shtypit. Pra shkronja P e ka kokën djathtas, kurse shkronja Q e vogël e shtypit e ka në krahun e majta. Pra kujdes mos t'i ngatërrojmë. Mësuesja po lexon pra fjalit që kemi pra dhe tek teksti pra në figurës. Unë kam një shoqe, ajo quhet qëndres. Qëndresa është e qetë dhe e qeshur. Ajo ngjan si ana floku kuqja. Ne banojmë në qendër të qytetit. Unë dhe shoqja ime shkojmë shpesh në dyqanin ushqimor. Shitësi quhet qetësor. A i qesh me ne, ati e blejmë ushqime, qumësht, sheqer, qershi, fiq, qitro, qep dhe ushqime të tjera. Ja, pra kërë kemi dhe tek figura, dyqanin ushqimor, shitësin, dhe qëndresa dhe shoqja e saj pra që janë duke bler tek dyqani ushqimor. Le të gjejmë së bashku me mësuesen tek fjalit që sa po mësuesja lexoi, fjalë që fillojnë ose që kanë në trupin e tyre shkronjën Q. Shoqe, quhet, qëndres, kemi përsëri fjalën qëndresa, qet, qeshur, flokë kuqja, qendër, shoqja, dyqanin, ushqimor, përsëri fjalën quhet, qetësor, pra emri i shitësit, qesh, ushqime, ja të shohim dhe emrat e disa ushqimeve që fillojnë ose kanë në trupin e tyre shkronjën Q, qumësht, sheqer, qershi, fiq, qitro, qep, me fjalën ushqime. Tek ushtrimi 1, mësuesja po lexon fjalët. Ju i gjeni rrethoni dhe më pas numëroni duke plotësuar tek teksti sa shkronja Q të madhe të shtypit dhe Q të vogël të shtypit do të gjeni. Qendër e kemi të rrethuar tek libri, qumësht, 100, qytet, i e qeshur, qitro, dyqan, i e qetë, fiq, qëndresa, qershi, qep, shoqe, i kuq, ushqime, qetësori dhe fjalën e kuqe. Çfarë vëmë re? Fjala qetësori dhe qëndresa janë shkruar me shkronjën Q të madhe të shtypit, sepse janë emra njerëzish dhe kemi mësuar që i shkruajmë me shkronjën të madhe. Tek ushtrimi 2, do të shkruajmë fjalët poshtë figurave. Mik, këtu kemi një mik, pra mik, kurse këtu çfarë? Kemi disa miq. Çfarë kemi këtu tek figura? Një fik. Pra do të shkruajmë fjalën
fik. Po tek figura tjetër kemi 2 fiq. Fjalën peshk, pra kemi 1 peshk. Tek figura tjetër sa? Kemi disa, pra kemi 3 peshq. Çfarë shohim tek figura poshtë? 1 ujk. Pra, çfarë do shkruajmë fjalën ujk? Sa shohim këtu? Kemi 2 ujq. Mund të dëgjohet përdoret në numrin shumës dhe 2 ujqër, pra mund të përdorim sot dhe në formën tjetër. Ne të kalojmë të pjesa e gramatikës. Mësuesja apo lexon fjalit, me kujdes të shohim më pas me mësuesin fjalën që përsëritet që është me ngjyrë të kuqe. Unë blej fiq, ti blen peshq, shoqja ime blen qumësht, ne blen qershi, ju blini fiq, ata blejnë peshk. Ne të shohim së bashku me mësuesin të fjalën me të kuqe që është përsëritur tek fjali. Pra është folja blej, pra që tregon një veprim. Pra shohim si ndryshon, pra folja blej, pra kjo fjala me ngjyrë të kuqe si pas vetave. Pra unë blej, ti blen, shoqja ime, pra ajo blen, pra mund të themi ne blejmë, ju blini, pra kujdese si ndryshon këtu, kur themi me tek veta e numrit të dytë shumës, pra ju, ata blejnë. Ne të ushtrohemi edhe ne të bëjmë pyetje përgjigje, duke formuar dialog të thjesht, pra me këtë fjalë me përemrin pyetës çfarë që tregojnë pra veprime, duke përdorur dhe fjalën foljen blej, pra që ne po mësojmë sot. Kujdes pra se si ndryshon sipas vetave. Çfarë blini ju? Ne blejmë fiq. Çfarë blejnë ato? Ato blejnë qershi. Çfarë blen ti? Unë blej libra. E kështu me radhë, pra mund të japim shembuj të ndryshëm që të krijojmë pyetje përgjigje pra dialog të thjeshtë. Le të dëgjojmë së bashku me mësuesen vjershëm për Qukapikun. Qukapik o Qukapik, të kam shok e të kam mik. Pik, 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 që po bën kështu? Këlltis krimba, dru më dru. Qukapik o Qukapik, që bën krimbat, more mik, i qokis unë, pik, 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 daj më quajnë Qukapik. Ajo po qeu vjeshta për Qukapikun. Ne ta lexojmë së bashku me mësuesen, dhe më pas ju më të mësoni dhe pra dhe përmendësh. Qukapik o Qukapik, të kam shok e të kam mik. Pik, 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 që po bën kështu? Gëltis krimba, dru më dru. Qukapik o Qukapik, që bën krimbat more mik? I qukisun pik, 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 ndaj më quajnë Qukapik. Mund të lexoni vjeshtën disa herë dhe të mësoni për mandë. Pra, qëfar mësuam sot? Njohëm me shkronjën që të alfabetit të gjuhës Shqipe. Tham që shkronja që është bashtingëllore, kujdes mos të ngatrojmë shkronjën që të vogël të shtypit me shkronjën P, pra shkronja P e ka kokën në krahun e djathtë, në anën e djathtë, dhe shkronja që, pra e ka kokën majtas. Mësuam të lexojmë dhe të gjejmë shkronjën që në fjalë të ndryshme, pra të pasuruam fjalorin dhe me shumë fjalë të tjera që kanë shkronjën që ose që fillojnë ose që kanë në trupin e tyre shkronjën që. Ushtruam të tek pjesa e gramatikës, ne u njohëm e foljen blej dhe si ajo ndryshon si pas vetave, të bëjmë dialog të thjesht pyetje përgjigje me përemrin pyetë çfarë, por duke përdorur edhe foljen pra blej, dhe në fund dëgjuam pra dhe ju do të mësoni përmendësh vjeshtën për Qukapikun. Miru pafshim në mësimin e ardhshëm.